Tregtarët ambulantë të zonës së plazhit e kanë nisur javën duke protestuar. Ata janë mbledhur përsëri para ditën e sotme përpara godinës së bashkisë së Durrësit për të kërkuar nga ky institucion që të mos pengohen për të ushtruar aktivitetin gjatë këtij sezoni turistik. Tregtarët ambulantë pohojnë se mbeten në pritje të një përgjigjeje nga titullarja e bashkisë për problematikën me të cilën po përballen, duke shtuar se nëse nuk i jepet drita jeshile, do të vijojnë punën. Madje sipas tyre ka edhe nga ata që nuk vinë asnjëherë në protesta, por vazhdojnë aktivitetin. Ja, këta e bashkisë. Ju kanë thënë që të vini? Po, kështu thamë ditë në hënë, do presim. Mundohemi të punojmë për kafshatën e bukës. Ne do ikim që këte do vemi në plazh të punojmë pas të ndaj. Me gjithë nuk lejohet? Me gjithë në ata thonë nuk lejohet, ne do vemi të punojmë atje, do gjemë mënyrë që të punojmë. Si? Si, me... Si ato që zvinë, si ato... tu që punojnë atje. Se ka nga ato që zvinë asë njëhem protestë edhe atje i kemi karosa punojnë. Gjenë rrugën atyre, ne do i gjenë, me tepsi. Me çanta. Ne s'na çon njëri bukë të kalamajnë. Kush do japi zgjidhje kësaj pune? A jemi antarët e këtij vendi? A jemi a punojmë për këtë punë? Tregtarët ambulantë tregojnë se në zonat e tjera bregdetare si në Shëngjim, Velipoj apo Golem, kjo kategori vazhdon punën e pashqetësuar. Ata kërkojnë të respektohen nga institucionet përgjegjëse, ndërsa japin dakordsinë për të tregtuar kundrejt taksës që do të vendoset nga bashkia e Durrësit. Ne nuk lëvizim këtu detyrim, deklarojnë tregtarët ambulantë të zonës së plazhit. Sipas bashkisë ju duhet të licencoheni për të punuar. Normalisht po. Ne nuk jemi kundra taksës. Nëse ata duan na japi një taks për pagesë, 70.000 lekë, 100.000 lekë, jemi dakord. Punojmë. Si të gjithë. Ne nuk i me për qeftë unë, ne kime për halë. Unë sot, 60 ditë plash, janë sa tje, të shqitë kokosh ka ma. Gjena marë një limitare, pëse nuk në ljopin? Urë në vlajtë, të pagoj lekun unë. Dhe me përqinë, shkash përqinë, të të pagosh, unë ja pagoj. Mos mi polisi si me qanë kriminel, hajdut. Dhe nga zhjimë dhe kriminel, një kësë nga një këne. E përsa punojmë ne? Për 2.000 lek, 3.000 lek ditë. Pa asistens, pa gjanë, të nështë gjëra. Menoni dhe për ne, gjepet për qepet e tuj. Si qeveritar, si bashki, si gjithë. Ka të shkënë, të mjëtë nuj. Jo, zotni. Hali, dhe një i bashkisë të zoj, ose zotni, shashe të kash. Kash pa këpare. Keni kërkuar ju një takim me kërë bashkjake? Ues, nuk dhe kush me imbrenë, më një takim, kush atë të vërë, sa shtu atë? Ta shti, a kafja? A, do të pinë kafe ta shti? Ka rani, më dhe më ta marim një përgjigje. Për jo, si përpoha, grandu e këta për jo. Ta shti, orë. Se përgjigje ashtë jo, që fërë ndonë? Ta, fjala jo është e garantume për këta, ta kemi garantume në për ju. Ne në nuk të livisim, këtu të rrim. Sot, nesë, pas të këtu, këtu të rrim. Po në Shëngjin në lejohet. Pse? Ai nuk është vendi turistik. Po Shëngjin, nuk është Shqipëris? Nuk është Shqipëris aja. E ka... Po Filipoj, nuk është Shqipëris? Ka dhe ministri këta. Po në Shëngjin. Po Golemi. Po Golemi. Nuk është Shqipëris? Në i thoni lejohet në këto vëndet e tjë. Vetëm ne nuk në lejohet këtu mërdush. Vetëm ne. Shëngjini po, Golemi po. Zdo men po, ne jo. Se jemi kriminele në. Ndërkaq, pak ditë më parë, kreu i taksave dhe tarifave vendore pranë bashkisë së Durrësit, Luan Dajko, deklaroi për Adrianet se nuk do të ketë më tregtar ambulant. Ko nuk kam më tregtar ambulant. Me vendimin e Ministrisë Financave, ambulanta nuk ekzistojnë më. Nuk ekziston nocioni ambulant. Ata janë persona fizike, ushon aktivitet. Nëse licencohen, vazhdojnë aktivitetin. Pa diskutim, thamës. Të gjithë vazhdojnë edhe janë, do më kanë dhe kushtet letësore në mënyrën se si tatohen, taksohen dhe kontrollohen nga ana e bashkisë.